më vonë tek vota dhe si mund vi Partia jo. Demokratike dhe sa shanse kanë okay. kandidatët e Partisë Demokratike të grupimit Alibe të kujtojnë në zgjedhje. Po, dhe kjo e datës 3. Se thash për zotin Alibea, i që mblodhi dhe ka dalë, sigurisht zotin Alibea i ka shtrir dorën dhe ka bërë thirrje të gjithë demokratëve. Pak më vonë do ta diskutojmë dhe këtë. Se, po. E shoh që mezi po prisni zonja Kuçana atë. Jo, unë dua thjesht jemi korrekt me atë që themi sepse këto intervista do i ndjekim edhe mbas një dekade dhe duhet jemi shumë kujdesshëm. Atë duhet ta fillojmë. Kush e ka shumicën, kjo nuk ka pikë diskutimi. Pse zoti Alibei nuk organizon një protestë dhe dali në shesh nëse ka njerëz nga mbrapa? E para, kalojmë tek zgjedhjet e 6 marsit. Mjafton të shikojmë statistikat sa vota ka marr zoti Berisha dhe kuptohet se kush e ka shumicën. Mjafton të shikojmë një stadium. Jeni në përballje me Edi Ramën apo me Partinë Demokratike? Jo, ja do kaloj te Edi Rama, të lutem të stëndër privat, të dëgjova deri në fund. Më lart të mbaroj. Mjafton të shikojmë një stadium të mbushur.